Pavarësisht se tragedit kanë kryer më pak lundrime, krahasuar me vitin 2019 dhe kufizimet për shkak të pandemisë kanë shkaktuar rënje të numrit të pasagjerve, konstatohet që ndryshmëri në transportin e mallrave në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Tragedit e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona e Këthim, gjatë periudhës janar-shtator të këtij viti, mësohet se kanë transportuar 563.000 ton mallra të ndryshëm. Kjo shifër është më e vogël se ajo e të njëjtës periudhë të vitit kaluar për shkak të kufizimeve të lundrimeve gjatë pandemisë së COVID-19. Nga datat e sektorit të statistikave, mësohet se gjatë këtij nëntëmujori, tragedet kanë kryer 553 lundrime ose 252 të tilla më pak se nga periudha janar-shtatore e vitit 2019. 27.792 kamion dhe trailer janë transportuar nga tragedit e linjave ka Durrësi gjatë këtij nëntëmujori, ndërsa numri i autoveturave personale ka arritur në 50.592